Pse? Kqyri çka janë tu bo. Ata, ata nuk, nuk janë vra, e nuk janë dek, për me bo në parlament këtu çka janë tu bo. Po. Politikanët të vëtë. Dhe zoti pa i marru më se lashtë. Po ky popull o bo budall, se ky duhet me shku edhe me janë zonë deri në parlament, asnjë mos me lëshu aty. Me bo hajgare, bre. Kjo, kjo, kjo nuk ka ndodhë kurrë mre. A e di që kemë shtetin hulaj mre, as, as jem në Kombet e Bashkume, as jem kurkush, as jem... Ha? Gjithë, gjithë herë i kena hup që të është. Po. Se me lufta, me lufta kanë luftueshim gjithë herë. Po, në qëto kanë kry që e kena hup. Nëse po, kishe... Se janë ato konferencat e Londrës, ato Jaltës, ato të në. Po. Nëse kishe, nëse kishe pas mundësi me ndryshu diçka këto, çka kishe ndryshu? Në këtë vend. Këtë vend, i kisha shu këto parti politike krejt. Po. Edhe e mira, këta jënë, nuk janë tu u vetëdisu që janë tu bo. Edhe hiq, hiq, hiq. As kisha lonë parlament, as kisha lonë hiq. Me, dhe, dhe t'i merr ja Amerika, ja dhe, dikush që që edhe hese. Kjo me, me bo hajgare, që 26 vjet liri, edhe mas mrami, me bo hajgare, kjo është marri. Po. A s'o tu menu kush për këtë popull? Këtë popull s'di qysh po duron. A ke menu najherë me jetu jashtë Kosovës? Jo, s'kom menu. Nuk kom menu kurrë, po gjithëherë jam munu me, me punu, me kontribu, që tu me, me dhonë kontribut. Po, po a, tash, tash, a pe sheh asnjë i ri s'do me metë. Krejt falë politikave që ty në politikanëve tonë. Po. Se me ja pa bo kushtet, e mu interesua për popull, e për rini, e mu, mu bo fabrikat, e me ardhë investitorat tu, e me bo, po, s'janë tu menu këta për popull, këta janë veç qysh me shkatërru këtë vend, edhe me hup, me ardhë prapë Serbia këtë. A çka ju kishte thonë diçka krejt rinisë që po ikin jashtë Kosovës? Se përmendë. Po çka me çka me thonë rinisë? Ai ai që ai që e ka marrë shkollën e di diçka jo dalë. Po. E rinisë i kisha thonë, po nuk nuk muj me thonë, ai rinia mundë me më kritiku, po se Pse po të rrok ty? Veç unë rinisë i kisha thonë, venin e ju mos e lëshoni. Hajde kontriboni e mos i këqyri politik, politikanët që po na bojnë. Po kontriboni këtë vend edhe qysh kanë kontribuar rinia përpara, qysh edhe tash U shpraz mëre, u shpraz mëre. Unë, unë s'po muj me marrë, s'po muj me marrë me men. Çfarë rini, çfarë rini u konë në atë kohë? Rini, rinia përpara u pjek ma herët se rinia sotit. Po. U konë ma pjekne. Vitet e 80-ta, Asnjë i ri, muj me të thonë, 90% të rinisë ka marrë pjesë në demonstrata. 90% punëtorëve ka marrë pjesë në demonstrata. Sot punëtorët e Ramiz Sadikut jena konë përmi 9.000 punëtorë. Po. Në mëngjes kur vishëm me autobusa, 1, 2, 3, prill. Vishëm pe autobusa e shkojshin deri te konviktet atje, i marrshin studentat e shtishin në mes, edhe lëshojshin sheshit drejt pjetë poshtë. Ka katedralja e tash këto sheshet që janë rënë. Vallahi sot nuk i përmen kush punëtorët e Ramiz Sadikut që ka marrë pjesë. Ilaz Kurteshi, o konë drejtor i elektroekonomisë. Po. Ai në demonstrata ju ka pri punëtorëve të vet pej Obiliqi e deri në Prishtinë, në Dardani, tu kjo sheshi Bill Clintonit. Po më doket po i shoh me sytë mi. Po. E sot ku i kje, ku, ku dalin sot atë? Atëherë jena konë ma të bashkum, më viteve 90-ta, ma të bashkum se viteve 90-ta, s'kena, s'u konë po, kurrë ma i bashkum, po. Janë konë pajtimi i gjaqeve, rinia u ka pri me Anton Çettën e me Zekrija Carën e me këta. Po. E përmende që je martu shumë i ri, ha? E, a ke gjetë vetë me mësit? Vallahi, në gjene që me mësit, që na jenë një, një fshati, jem po. kojshi, kojshi, aty po, qashtu. Me mësit. Me mësit. A ma mirë me gjetë vetë, a me mësit? O, tash ka ndryshuar rrethonat, se ma, ma mirë është, u marrë është në me vete ata. Po. Ma mirë se dialogu s'ka. Po. Po, tash tjera sene janë tjera, kushte janë tjera, kërkesa janë tjera, gjithçka. E tash, ma shumë ka divorcime se martesa. Pse? Ha? Ka shumë arsye, pse? Pse, ma s'pari nuk e kuptojnë shoqen shoqen, kur, kur hish, kur, kur, hish një martesë, ose një fejesë, ose një bashk, jetesë, ose duhet, duhet me pas pak të përbashkëta, se jo veç cilët jam ujnë. Këtu deshta me të pytë për fund, qysh ruhet një martesë për me kalu një, një çift mirë mes vetë? Harmoni e dyanshme. Jo me rrejt, jo me tradhtu, po me konë i sinqert. E kushtet tash, e atëherë janë konë tjera, tash janë kushtet tjera, tash, tash s'krahasohen me, me kushtet, tash, tash, unë, unë nuk, nuk i di kërkesat as, as atij, as atë atij, po me desht, Me desht, kur është vullneti, bëhet gjithçka. Faleminderit. Faleminderit shumë për kohën tane. Me nder kofshi, ishalla, kjo rini kthehet e punon vend vet, e në prosperitet, e në ishalla nuk, nuk e hupim qët liri që e kemë.